Comente e ungi-lhe. Të dashur më Krishtin dhe miqtë të ungjillit, sot të lexojmë nga Ungjilli sipas Lukajt, kapitulli 16, vargjet 15-18 dhe nga kapitulli 17, vargu 1 deri në vargun 4. Vargu 15 i kapitullit 16 thotë: Edhe ai u tha atyre: Ju jeni ata që nxjini veten tuaj të drejtë përpara njerëzve, po Perëndia i njeh zemrat tuaja, sepse ajo që është e lartë për njerëzit, ndyrësi është përpara Perëndisë. Pra, Zoti Jezu Krisht po ju fliste fariseve, të cilët, siç kemi thënë dhe herë të tjera, e shfaqnin veten si njerëz të shenjtë përpara popullit, por pavarësisht se ata kishin një maskë, hipokrizinë e tyre, dhe njerëzit gaboheshin nga veprimet e tyre të jashme, por Perëndia, që nuk shikon thjesht njeriu nga forma e tij e jashme, nga fjalët e buzëve tija, po e shikon në zemër, nuk mashtrohet. Perëndia i njeh zemrat e njerëzve. Zoti shikon në thellësitë e zemrës. Dhe ashtu si një njeri i cili mendon se nuk është i smur, por kur shkon bën një skaner dhe atje nëpërmjet aparaturës shfaqet një sëmundje e frikshme dhe e fshehur, kështu dhe Perëndia na bën një skaner të vazhdueshëm të shpirtit, të zemrës, të mendjes dhe të qenies sonë. Dhe asgjë nuk është e fshehur përpara syrit të Perëndisë. Kështu që edhe Perëndia që shikon në zemrën e njeriut, shikonte edhe zemrat e këtyre fariseve, të cilët ishin të mbushura me cmir, me ligësi, me paullësi. Dhe aq më tepër, sepse ajo që është e lartë për njerëzit, ndyrësi është përpara Perëndisë. E lartë për njerëzit është që të kenë sukses, pra të kenë sukses në hipokrizinë e tyre. Aq më tepër farisejt e shikonin veten si të lartë përpara njerëzve sepse kishin kombinuar shërbesën e tyre fetare me bollokun financiar. Pra, dim dhe në vende tjera të Ungjillit ku ata bënin lutje të gjata për të mashtruar të vejat edhe jetimët. Dhe kështu ata mendonin se kjo është një gjë e lartë dhe i tregonte si të shenjtë përpara njerëzve, por edhe fitimprurës nga shërbesa e tyre. Por kjo gjë që siç thash për njerëzit duket sukses, për Perëndin është një ndyrësi, pra është një gjë e neveritshme. Të dashur më Krishtin, duhet të kemi kujdes se si neve paraqitemi përpara Zotit, se siç thash në fillim Perëndia shikon zemrat dhe heton veshka, siç na thotë edhe shkrimi i shenjtë, dhe asnjë nuk mund fshihet përpara syrit gjithpamës të Perëndisë. Aq më tepër duhet bëjmë kujdes sepse nëse shërbesa jon fetare është e përzier me interesin financiar, fitimprurës që fatkesisht ndonjëherë bëhet dhe në emër të Zotit dhe për ligjet edhe me fjalët e Zotit, kjo është një gjë shumë e neveritshme dhe e papranuar përpara Perëndisë. Pra, ata njerëz rrëfenin se kishin dashuri për Perëndin, por në të vërtetë kishin dashuri për paran. Dhe vazhdon vargu 16 dhe thotë: Ligji dhe profetët kanë qenë deri në kohën e Joanit, që atëre jep dashuri për paran dhe për kënaqësitë e botës. Vargu 16 thotë: Ligji dhe profetët kanë qenë deri në kohën e Joanit, që atëre jepet lajmi mirë për mbretërinë e Perëndisë dhe gjithë secili nxitohet të hyjë në të. Pra, Zoti Krisht na tregon se Perëndia punoj me popullin e Izraelit në përmjet ligjit që i dha profetit Mojsi, në përmjet profetve tjerë dhe koha e ligjit ishte deri në kohën e Joanit. Pra profetit parendës dhe pakëzor, i cili është profeti i fundit që jo vetëm foli për ardhin e Mesias, për Zotit Krisht, por edhe e tregoj atë. Por tashmë, me ardhin e Shënjon, parendësit dhe pakëzor u bë lajmërimi i ardhjes së Krishtit, pra i mbretit të shumë pritur, i shpëtimtarit, ashtu si që kishtë thënë edhe profeti Mojsi, edhe ligji dhe profetët. Të gjitha këto që ishin thënë, gjetën përmbushje në atë që farë po thoshtë e Shënjon, parendësi pakëzor, pra pendoni se mbretëria e Perëndisë është afër.
Por, aq më tepër, me ardhin e Zotit Jezu Krisht, tashmë mbretëria ishte prezente, mbreti kishte ardhur dhe kishte filluar një periudhë tjetër që është periudha e hirit të Perëndisë. Dhe gjithë se cilin nxitohet të hynë atë. Pa tjetër që ligji ishte bërë një pengesë që mëkatarët të hynin në mbretërinë e Perëndisë, ligji ishte një akuzues për mëkatarët, dhe pavarësisht se ishte dhënë nga Perëndia, ai dënonte me vdekje për shkak të shkeljes së ligjit. Por me ardhin e hirit, që erdhi nëpërmjet si fjalës së Zotit Krisht, por dhe veprës së tij shpëtimtare, atëherë njerëzit, mëkatarët, këtu flasin edhe për mëkatarët më të dëgjuar, siç ishin tagrambëlesit, prostitutat, morën kurajo dhe filluan me dëshirë të hynë në këtë mbretëri të hirit, pra ka përcyen pengesën e pakapërcyeshme të ligjit dhe hynë pra me dëshirë në këtë mbretëri të hirit. Dhe gjithë se cilin nxitohet të hynë në të. Pra, këta njerëz të cilët e pranuan predikimin e Shën Jovan Parenzit dhe Pakëzor, nxitoheshin të hynin, po ashtu edhe ata që do të pranonin edhe vetë fjalët e Zotit Krisht. Dhe këtë e shikojmë jo vetëm në atë kohë, ku shumë mëkatar nxitoheshin të takonin Zotin Jezu Krisht, dhe kemi dhe rastet ku na përmend shkrimi i Shenjtë, ku ajo grua lavire vajti dhe qau me lotë të hidhur në këmbët e Isujt, ose rastet e tjera, pra kemi gruan samaritane, ose kemi Zakeun, pra ta ishin përfaqësuesit e njerëzve më mëkatar që sipas mendimit të fariseve, ligji përfundimisht i ndalonte që të hynin në mbretërinë e Perëndisë. Por, siç thash, me ardhjen e Zotit Krisht erdhi një tjetër periudhë, periudha e hirit, që do thotë e mëshirës Perëndisë, e përdëllimit të Perëndisë, ku këta njerëz nxitonin, pra të magnetizuar nga dashuria e Perëndisë për të hyrë pra në këtë mbretëri. Dhe kjo është faqur pasaj gjatë gjithë jetës së kishës, gjatë gjithë këtyre shekujve, ku kemi shumë raste brenda jetëve dhe të shenjtorëve, se si duke qenë mëkatar të dëgjuar, ata ndryshuan jetën dhe u bën shenjtor të spikatur. Edhe më kollaj është që qielli edhe dheu të shkoj, se të bjerë poshtë një pikë nga ligji. Por, epoka e re nuk do të thoshte se të vërtetat morale që na ishin dhënë sipas ligjit, tu flasim edhe për dekalogun, për 10 porosit, nuk do anashkaloheshin në kohën e hirit. Përsëri këto do të ishin të vërteta absolute dhe një standard i pandyshueshëm moral. Dhe këtu ju thuhet fariseëve, të cilët mendonin se bënin një jetë të shenjtë dhe ata ishin brenda mbretërisë Perëndisë, duke përjashtuar të tjerët. Por Zoti thotë asnjë vi, asnjë pik, që të thotë si një vi e shkronjës të, po ashtu si një pik e shkronjës si, asnjë gjë nga ligji nuk do të anashkalohet. Pra, ata duhet mendoni një gjë se në qovë se ata bëni një jetë të pamoralshme, kur nuk duhet pretendonin se do të hynin në mbretërinë e Perëndisë. Dhe këtë na i tregon vargu 18. Kushdo që lëgon e ti dhe martohet me tjetër, bën imoralitet. Dhe kushdo që martohet me grua të lëshuar prej burit, bën imoralitet. Pra, Zoti Krisht po flet për mëkatin e kurrëshkeljes, një mëkat i dukshëm, i prekshëm, dhe jo më kot e përmend këtë mëkat, për treguar fariseve, sepse ata bëni këtë mëkat në kuptimin edhe fizik, pra në kuptimin edhe shoqëror, por edhe në kuptimin shpirtëror. Dim që shpirti njeriut është i thirrur nga Perëndia dhe Perëndia shfaqet në shkrimin e Shenjtë si burri dhe Izraeli si gruaja. Dhe Perëndia ka bërë një ftesë Izraelit që Izraeli, pra flasim për popullin, të qëndroj besnik Perëndisë, pra si qëri besnik gruaja burrit të vetë. Por, shikojmë që Izraeli e tradhtojnë të Perëndin, ashtu si një grua tradhton burrin e vetë. Pra, në këtë pikë, Zoti Krisht ju thoshte këtyre njerëzve se ju nuk mund të hyni në mbretërinë e Perëndisë në qoftë se nuk keni një standard moral, dhe aq më tepër, jo vetëm në marrëdhënie shoqërore, pra në thyrjet kurorës, por një standard moral dhe në marrëdhënie shpirtërore, sepse
perëndia i këtyre njerëzve nuk ishte perëndia, por ishte mamonaj, ishte pasuria e padrejt, dhe në sytë Zotit kjo është një imoralitet, që quhet imoralitet shpirtëror. Këtë na i thotë është shumë bukur dhe apostulli Shën Jakov në letrën e tij, o të përdal e të përdala, a nuk e dini se misia e botës është armiqësia e Perëndisë? Ai pra që do dojt të jetë mik i botës bëhet armiku i Perëndisë. Au po pandeni se më kot shkrimi thot, për smirë dëshiron shpirti që ndenjë ndër ne? Pra, duhet të bëjmë kujdes, sepse në mbretërinë e Perëndisë, në mbretërinë e hirit, pavarësisht se ligji është shfuqizuar, kjo nuk do të thotë se ne do të hym duke shkelur ligjin. Me ardhin e hirit Perëndisë, na jepet fuqia për ta zbatuar ligjin, aq më tepër për ta përsosur atë në jetë të shenjtë. Kështu që në qoftë se nuk kemi një standard moral, asnjëherë nuk duhet gënjehemi ashtu si gënjenin farisejt veten e tyre se mund të hynin në mbretërinë e Perëndisë duke shkelur këtë standard, pra duke bërë një imoralitet trupor, por edhe shpirtëror. Lexojmë nga Kreu 17 vargu 1 ku Zoti thotë: edhe u tha nxënësve, është e pamundur të mos vinë skandalet, po mirë ai me atë të cilët vinë. Zoti Krishtot është e pamundur të mos vinë skandalet. Pse? Sepse ne jetojmë në një botë mëkatare ku njeriu luftohet nga tre armiq. Armiku i parë është djalli, i cili është burimi çdo të keqe, i çdo ngasi, i çdo tundimi. Armiku tjetër është fryma e botës, dhe fryma e botës mëkatare që inspirohet nga djalli, dhe armiku tjetër, i tretë por më i madhi, është dhe vetë natyra e rënë e çdo njeriu. Kështu që këta tre armiq krijojnë vështirësi tek një besimtar dhe ka raste që e rrezon një besimtar dhe ky bëhet shkak skandali për të tjerët. Por mirë ai me anë cilën vin. Pra, mund themi se janë të pamundura skandalet që të largohen, sepse kemi njerëz që ecin në rrugën e Perëndisë, tham kemi dhe njerëz të cilët rrezohen dhe këta me rrezimin e tyre bëjnë skandal edhe për të tjerët. Por patjetër që ky njeri do ketë një përgjegjësi dhe fjala e Zotit është shumë e ashpër, është e frikshme, por mirë ai me anë të cilit vin. Pra ne duhet bëjmë kujdes, sepse çdo veprim i yni ka një kosto. Ai nuk mbetet thjesht një veprim i yni, por ai bëhet edhe një veprim që ndikon tek të tjerët. Dhe këtë na e thotë vargu 2. Më mirë është për atë ti varr një gur mulliri rreth qafës së tij dhe të hidhe në det, se të skandalizojë një nga këta të veglit. Pra Zoti thotë që për këtë njeri, që është shkak i skandaleve me fjalët, me veprat, me gjestet, me veshjen, me mënyrën e të jetuarit, është më mirë t'i varë një gurë mulliri rrëth qafës e ti. Do dim se në atë ko, gjerat blueshin me mulli me gurë, pra ishte një gurë i rënd, i cili rotulloj nga kafsh, dhe e shtypte farën, ose mund themi ullirin, ose diçka tjetër që ai shtypte dhe e kthente në ushim për njerëzit, pra në vaj ose në mjell. Por ishte një gur i rënd i cili dim që po të binte një gur i tillë në ujë, është e pamundur të ngrihet. Pra, dhe këta njerëz që bëjnë skandale dhe nuk pendohen, këta do të jenë si ai guri që zbret, si ai guri që humbet në ujëra dhe nuk do ngrihet, pra do të humbasin në thellësirat e ferrit dhe nuk do të ngrihen prej andej. Që të skandalizoj një nga këta të vegjlit. Këtu nuk flitet për të vegjel thjesht në mosh, këtu flitet për të vegjel në frym, pra për të vegjel në besim ata të rinj të cilët janë pa eksperiencë, të cilët skandalizohen shpejt nga veprimi i dikujt që është i papërgjeshëm. Fatkesishë mund tjetë edhe një udheqës në jetën shpirtërore, pra mund tjetë një klerik, mund tjetë një mësues, pra mund tjetë një katekist, mund tjetë një njeri i cili është me një mosh të madhe dhe me experience, dhe ky njeri me shëmbullin e ti mund të skandalisi të vegjlit, pra atë që sa po hynë në besim dhe nuk kanë experience. Prandaj, përgjësia është jashtëzakonisht e madhe dhe Zoti është shumë i ashpër me të tillë njerëz që
fshihen në maskën e hipokrizisë, në emrin e Zotit dhe skandalisin të tjerët duke krijuar një imazh të gabuar për Zotin për shkak të fjalëve, veprimeve dhe jetës së tyre. Kjo fatkesisht ndodh, por neve duhet bëhemi të kujdesshëm sepse pavarësisht se skandalet janë të pa mundura që ta anashkalojnë, por neve duhet përpiqemi ti të kalojmë këto skandale duke besuar se kisha është shtëpia e Perëndis, nuk është shtëpia e X prifti ose dikush që shërben atje, dhe ne shkojmë në kishë për të takuar Zotin, për të marrë mistet e shenjta, dhe prifterinë ose shërbëtorët e kishës janë njerëz të cilët ata kryejnë një funksion. Ashtu si shkojmë në një spital dhe neve shkojmë për të marrë diagnozën dhe për të marrë terapinë e dur, kështu dhe në kishë ne shkojmë si në një spital dhe nuk do të justifikohemi, nuk do të justifikohemi kur mund të shikojmë dhe një skandal, unë flasë të brenda institucionit, por edhe jashtë institucionit që të shkëpusim marrëdhënien me Perëndin. Pa tjetër që ne jemi një ikonë e Perëndis dhe ne duhet ta rezatojmë hirën e Perëndis në jetën tonë, por kjo nuk do thotë se ne jemi Perëndia. Prandaj, nuk ka justifikim edhe për ata që gjoja në emër të skandalit justifikojnë largimin e tyre nga kisha ose nga marrëdhënia me Perëndin, sepse në një vend tjetër të Ungjillit Zoti thotë dëgjojni mësues të ligjit, po mos bëni si bëjnë ata. Dhe skandalet mund vinë nga të gjitha format, pra skandali mund vi nga një jetë e parregullt morale, skandali mund të vi nga një refuzim për të falur dikë kur ai kërkon falje, skandali mund të vi nga ata njerëz që të tjera thonë dhe të tjera bëjnë. Por vargu 3 na thot dhe diçka tjetër. Vini re veten tuaj dhe në bëft mëkat yt vlla 7 herë në ditë dhe të kthehet 7 herë në ditë tek ti e të thot pendohem, t'ia falësh. Pra, nuk flitet vetëm për skandalin që sjell largim nga Perëndia, por flitet edhe për një tjetër skandal kur është një lloj ngurtësie e zemrës por mos të falur vllajin i cili është penduar. Pra, edhe ky mund të bëhet një skandal tjetër brenda ambientit të kishës, ku disa njerëz nuk arrin t'i falin vëllezërit e tyre kur ata vërtet pendohen. Vini re veten tuaj. Pra, Zoti na bën të gjithëve një këshill. Secili prej nesh duhet të vërej veten e tij, sepse të gjithë neve njerëzit jemi mëkatar dhe dashur pa dashur ne kemi krijuar patjetër ndonjë skandal. Dhe në bëft mëkat yt vlla qortoje. Pra, duhet që nëse dikush nga vëllezërit tan mëkaton, ne duhet me frym dashurie, me frym butësie ta qortojmë. Dhe e qortojmë këtë jo për ta vënë me shpatullën mbas muri, as për ta denigruar ose dëmtuar, por që ai të pendohet. Dhe në pëndoft falja. Pra, kush është qëllimi i qortimit? Qortimi, si tham, është për pendim. Por, edhe në bëf mëkat 7 në ditë, dhe të kthehet 7 në ditë tek ti, e të thot pendohem, t'ia falësh. Problemi është se Zoti thot që neve duhet kemi një frymë false pa limit. Ashtu si neve në çdo rast falemi nga Perëndia, sa herë që me sinqeritet i kërkojmë falje Perëndis dhe Perëndia na fal, dhe vetëm na fal, po i haron mëkatet tona dhe vazhdon një marrëdhënie të mëshirshme, të dashur me neve, kështu edhe neve ku shikojmë që njerëzit, vëllezit ose të afërmit tan ose çdo kush që na ka bërë diçka të keqe, pendohet me të vërtetë dhe kërkon falje, ne duhet ta falim. Dhe patjetër që falja do të thotë që ati njeriu duhet t'ia falësh me gjithë zemër atë çfarë ai të ka bërë, atë çfarë të ka bërë ai njeri ti duhet ta harrosh dhe duhet të vazhdosh përsëri një jetë normale me atë person në marrëdhënie të ndryshme ku ndodhesh. Dhe ajo çfarë ne mund të themi në fund është se ne nuk mund të gjykojmë nëse pendimi i dikujt është i sinqert apo jo, por neve duhet ta falim çdo njeri i cili kërkon falje, sepse ky është një kusht që Perëndia e ka vënë tek secili për nesh, që thot, në qoftë se ju u falni fajet të tjerëve,
ashtu edhe Perëndia do t'ju falë juve. Dëgjuat komentin e ungjillit.